job mo fi ka lo. Tani do t'ju tregoj si është historia. A pas kanë nxjio kozak. O dak po ta ti nxjuaj muhabetin njerë si ka qenë edhe mrapa dil e fol ça a kupton se ça mund ndodhi. E ke parasysh. Unë tash do ju deklaroj kretve këtu, a kupton, nuk është se mu më rruhet kare se merem penger. A kupton, se mund merem peng prap. Edhe se kam problem rrë. Edhe me marë peng prap. Po, peng, më kanë ardhi 10 veta. A kupton, më kanë rrujt. Edhe më kanë prit këtu poshtë sa kam dalë, a kupton, tek puller. Edhe, faktikisht isha në shpinë live, edhe marë taksinë, telefoni, them, a kupton, hajde pak merëm, se do ikja në studio me regjistru këngën merë për shpije. Edhe, më falë, thot njoni, o bishe, po ta kesh patllaken këtu edhe thiken, më fytë, o bishe, edhe t'jesh me 20 veta, a rop të modra, a kupton, kur t'vinë t'marin dhe peng, në marë që nuk është situatë thjesht, o bos, se nuk janë t'u t'marë peng, nuk janë t'u që ndasëm o bishë, rëb janë ka të marrë pengë me thike, me patlake, shë a ka foli se të vetë, ta në në motra, s'ke qa bo. Dhe, puna është tu, kam qenë atje, zbrita poshtë sa hypa në taksi, hypa në taksi dhe hypa mrapa, rëb, në taksi, ju që doni me edit historinë, e da shofë pa kush është. Okej, kam qenë mrapa, hypa në taksi, edhe i them atit bides, sa hypa aty, i them atit, ve e pak muzikën time taksisit se ka të lidhëm telefonit. Në dhe i mora telefonit. A kupton? I mora telefonit atit, i thash bjerë ta shkruj pak. Edhe, sa isha duke shkrujt vetëm kur, a kupton, këthej kokën para shof një makinë, më lë. A kupton, që më kshesën rrugën edhe dalin tre veta. I them ati, sa i pash, e kuptova që ishin për mu, i thash, ik mrapë, që i them, me rëpë shvijë. Qa i futin djetron, më rëpë shpije, për ishte makinë elektrike, nuk ka fushi, shtypi mori thash, se na vranër, që kësha mi thonë, që ta vejan panikë edhe shoferi. Nikën shoferi, më rëpë shpije, vuf, vezëm ku na dalin dy makina tjera, e përplasin taksin, e përplasin, bam, edhe, na kuptonë, kur e përplasin, dyër të ishin të mëllënë, i thashin, jepi para, shtypi, a kuptonë, që kësha mi thonë, shtypi, rëpë. Që aji nali rëpë taksisti, këva, dyërt ishin të mylme. Edhe, shqyën dyërt, o shok, 20 veta me ovaj me rëpë shpije, 20 veta me armë dorë, o da, kun isha vesh me telefon. A kupton, që kësha me i bo me ovaj, mëse 20 veta marim pengë edhe më pili, sa mësë merët pengë, me tardë, 20 veta, a kupton, me armë, me thika, shqia, rëpë, si unë i të kapë të torinon, a kupton, po... Unë nuk është puna, po gjithë këj mua petë do sjarot edhe nuk e dhjetë se ku e ka fundin, a kupto duroni. Po, puna është këtu, a kupto, kash, më kapën, edhe më gjujten, a kupto, normal e burë, kur në zorën nga taksia më thynë, a kupto, të më gjujt, bim taksi, a kupto, më futen me zorë, a shi se ovaj 20 veta të kapin me zorër, me të futë mërëna, o shokë, edhe kati e shnane motër, futë e shmërëna. Edhe më kapën o daku, më futën me i golf 5. 4 veta kanë konë më fdek familia, kanë qenë 13 vetë. Se kam nejtë edhe me ta atje, përpër se ta të rëgojën historinë. Më kanë marë o daku, më kanë gjytë, më kanë vonë pistoletën, më kanë shqitë dhe thikën. E kupto, normal e o burë, edhe më kanë gjytë ding. Fidhim ishë më kanë shtri në makinë, po më kanë futë shtri, e kupto, se zdoja me hypë, o shok, duke rezistu, po prap, të fusin 13 veta, të fusin nga këtër veta ikim, o vda, kanë qenë tre makina, o bishe, se ti nuk e di historinë. Dhe, nga këto tre makina, a kupton, morën, futen me i golf pesa, i zi. Kipi mërën, atë e kam qenë shua, a kupton, i shtrim, edhe qenë të umyët më rëpë shpije, keq, farë, o vla, ishin shumë veta, bura, ke prasur që ishin të mrabu, që s'kishin marë për me hangër, fara. Dhe, kur futen makinë, a kupto të mbog, shu të mqujtë, të mbog, këne, edhe, armë, fika, që të thonë, ovlajim, të qita armë më burri uj, e shkrepjër, po me adrenalin e si, bro, o bish, pak levizi, dora, e haplumin, ovlasha, ka fol, a kupto, edhe unë majta pak qëtësinër, a kupto, rruta qëtësin, edhe i binda me fjallë ata, në rëfshmije, qa nuk më thanë, bënë shumë gjonash, a kupto, i binda me fjallë, rëpët edhe më lanë, mraba.
morëm peng, kupton, normale me thika me armë, 23 veta, 3 makina kanë qenë dhe morën, të marrin peng, peng do bishë se, a kupton se marrin peng këdo asho. 13 veta me armë thik si Bergan. Dhe rrokët e motra se kam rrit trapin fare më burr. A ke parasysh? Po tash vëlla, adrenalini e pra se e marr peng, nuk jetë shku ndas, më vëllai, të falë. A kupton, un menoj kur vi ku merr peng dikush, menoj se je për masakrim o vëlla. A kupton se je marr peng do bish, është ndaj muhabet. A kupton, je vetëm për thyrje. Po tash un prisha me u thyr, me thënë vërtetën. Po më thënë, mlan, i binda me fjalë. I binda me fjalë, o vëlla, se un jam psikolog, un të bind me fjalë. Un ta kem edhe plumin këtu, që të mban vesh pistoletën goj, mu nuk më vret se un të bind mos më mbra. Dhe mlan atje me i pyllur. Erdha me ata. Edhe kam ardhur me atë Danieli, me atë vllajin aty Fabios, kam ardhur me i çun tjetër, kam ardhur poshtë. Ata tjerë të ikën. A kupton? Edhe kam ardhur poshtë me ta, me Danieli dhe me një çun tjetër. A kupton? Kam ardhur poshtë duke hec. Biles më than, a do t'japim dhe lekë? Ata e din shumë mirë po ja se pa lekë këtu janë tu po. Më than do t'japim dhe lekë, ça do, ne anim aty bin makinë se normal u bur. U trem dhe ata se. Edhe kash. Kjo është historia. Me armë edhe me thik, merret çdo lloj njeriu peng, o bishe, 13 veta, o vllai im, unë 20 kg jam. A kupton? Un po ka në njoni në i gjo, un i lej takim e rëp të shpis, me u taku, se me marrë me mkap shu, skullëshe 15-20 veta, mkapin për ditër, se kapesh, me t'u van 15 veta me të rujt kapesh, o vla, që e t'u folë, se në rëp të shpis, un nuk rujt rabin, un t'jallë të këpull, a kupte, nërman që kapesh. Tashi, qëpse ka në njoni në i gjo, un i lej takim, o vla. A kupte, hade vla, lejnë takim, nuk ka kjo arme të arme t'kap skullëshe, kjo gjo, varikarit. A kupton, u kape. Po do të kapesh në bishë se janë 13 veta do të gjujnë. Qa, burni e madhe se ka dhe 13 veta një. Një person të këpu, pa armë, pa gjokë. Tu një të punë vetë, i vishë me armë, me gjona. Qa ke për të botë? Ke për të lujte? S'lu do të pra. Me të ardë policia, me të nëzjerë armën në në motër edhe ke frikër. Tu, bubu, jo më me të ardë kriminelat me të nëzjerë armën. Qa ke me thënë ti? S'kam frikë. Edhe ata du të falenderoj dhe krejt ta të policisë, se rrët e shpisë kanë qenë super staffer, direkt, dhe, në gjoni këtu, o njërës, a kupta, nuk është në i gjoj keqe me të kap 13 veta, me arme thika. Ti menoni. Që këtë dëmarizu komplet, po që dëmarizu ko makari, mu më dëmarizu, përse, sa situata si këto kam kaluon, kush po e rrunë karin. A kupton se ma kari. Edhe një person tjetër, a kupton se unë i di shumë mirë gjitha gjonat. Njerëzit janë besprem arop, edhe dun me të pa, sa më poshtë. A kupton, po unë sa më lartë do iki, ju plasni nga i natish, a ty të vdisë njërë. Kam ju bo me vdekun ju. Ma e një men, ju nuk ma njifni se qa koke kam unë. Edhe unë ja kam thënë që në fidhim se qa, si qa në përke jam. A kupton, e dini mirë ju qa loj në përke jam unë. Duroni, rëm, se dhe ju pizkoj. E di shumë mirë për kë, e kuptoni, e kuptoni ju, për jeni të pak të me adresa fake. Ka me ju pizkurë, po du ju pizkoj me pambuk. Nuk ka me ju pizku këshu, me dal me thonë, me bo kështë më. Ma e një menër, krejt. Pa për jashtim në në motër, krejt ju, se e dini se unë e di shumë mirë se qa besprej ma shenë ju, se se di unë. Më nuk kanë bëha si gjërë, rëpë të motër, ashtë kërë jam si kokra modës. Asë si gjo, ti është më kanë marrë me armë të marrin, të marrin me armë më bishe. Pësërë një të bëkotë si gangsterë, 20 veta, po kanë njoni po gangsterë, ta lejt takimin unë dhe të më hajde këtu, po je burë. Dakor? Kumëse këshu në marrë që të marrin. Qatë ka bëkotë? Qatë ka bëkotë? 13 veta me armë, që i arëpë me kapi i përsonë, 13 burë. A bëkotë kjo? Sërë me të vetë arëp të shpisë, mërë dhe, që dhe me të tonë, mërë pengë të në lagjen. Shife synin, thëtë njoni, po më kanë gjytë mërdagu se kanë qenë 15 veta.
A kuptot, pa përgatit. Se s'm kapshin mu kur rria atje te 5 maj gjithë ditën ose rrugëve me njerëz në lëvizje. A kuptot, më kapën tek pull pra. I a kupton vetëm. Pa vare më karin sikur ç'a bën në fund kapën. Vare më karin të kapin, ç'a kemë bë? Të kapin. Po kujt e kujt po ja hakari? Koka Daudhe, thët njoni, në në modër, si poqë rëpsh du, e mërë si mega poqë. A i këpë këmë rruet kari mu, përse, a këpë tënë, s'ka problemë. Kush i shka e rrujt me mërë, a morën peng 20 veta, me arëm, që a kisha me bërë. O, nuk jam kam i kazërë. Më do kishin pare 20 minuta, se s'më kapën. Te KFC jam kishin rrujt dhe atyre. Më thanë në rëpë, se kam bërë mua betë mëra pa. Rëpt më thanë të kishim rrujt dhe atje, se i thash unë si më kapët. A di që i thash atyne, ama në rëpt e motra më të regoj, i thash, kush më ka shqitë, rëpt. Ka me ju të regoj që të dush, i thash vetëm du kush ka të regoj shpin. Dhe unë tani, do interesohem që du me dit a i që më ka shqitë. A i, se dikush e ka të regoj shpin ti me këtur, me video, me gjona. Do dalësh edhe tirë, se i bashkëpunëtor në këtë mesë. Po, të marrin peng, o bish. 20 veta, rëm, me marrë peng tek personë, rëm. Kuj ke shoko. Do vla, mu nuk merdim kapi kush atje. Mu më kapën tek pull, dhe da. Po, kuj për ja kari, se më kanë kapë. Qa më kanë bë? Ama kanë nëngër kari, qa më kanë bë? Më kanë marrë peng, më me armër. 20 veta, rëm. 20 veta me armë. 20 veta. Me armë. Edhe ja ku jam. Si poqë, qa? O, të kishen që aftyre kërë. Unë të bindë rëpë. Unë nuk më vredot të më rëmë shvije. E ka thënë një unë rëpë. Më ka thënë një heri shumë, ti Kozak i aqë i aftëa, sa ta keshë dhe plumi në gojë, ty thënë nuk të vredot. Edhe ma, a i që ma ka thënë këtë ka qenë super mega gangster rëpë. Sepse unë jam shumë pjesëm e sa të bindë rëpë, që mos me mbra. Edhe sot ata i binda që mos me të kanë gjujtë, pa të kanë gjujtë e bursët. O vaj, me traf 13 veta rëp të shpis, me të gjujtë 13 veta si ku nga i shput mysin, po bish mu të kanë bëgjarë. Edhe diqka. Gjone Kozaku, nuk është burni kjo, me atar 13 veta me të kapë, a kuptohet, që më banë, besh më vun pistolete në kote, me marë me pistolete me thikë, a, kote. E shabat, besh hape punë vetës rëp. Pse s'kërko falje, thëmi. Qa falje me kërku, o bish? Qa falje me kërku? Zdo rritë jam sërime më këtu? Ka dava janina, mërdjal. E di janina në rëpë. Ha? Ka dava janina, vla. O bisha, erdhen edher e u la. Më së më rrini më të më shkujtë për këtë mua betë. Se së më interesë o fare. Erdhen 13 veta. Me armë, me thika, me gjona, qa kisha me bëhëm si pas jush? Qa bëhë ti? Mi me mirë ti. O vla, pengë janë marë, mafiosat më të mdhejnë, dë botës, kur të vinë të marin, aj shumë, dhjetë që e personi rëzikë shëmë rëpë, se kanë aj shfrikë që me u marë me dy. Se unë i thashë atit, a di qa i thashë atit? Me rëpë shmije, atit vlajtë Fabios. I thashë, o bishë, pëse së më kapi më privatsirë? I thashë, për më kapi me kamra. Me rëpë shmije, a i e di rëpë që i kam thangë shurë. Edhe më tha nuk gabim bona, që s'kap. I thash, po të në kishe fol, a kupton, nuk është se ke bona i gjo, i thash, më rëpë shpije për kokë të motrës, edhe kur kam qenë që më kanë pas armën në kokë, rëpë të shpije gjatë gjithë rrugës armën në kokë, tension është adrenalin, edhe që adrenalin e kisha. Në në modër, mega adrenalinë. Më rëmë që ishte super mega adrenalinë. Për në gjoni këtu.